Pamjen nga lart do duhet të shfaqnin bukurinë e bderte të stadiumit Adem Jashari në Mitrovicë. Por shtëpia e futbollit ofron liçenin artificial ku Kosova nisi rrugëtimin ndërkombëtar ka 2 vjet që është shndruar në gërmadhë. Stadiumi ende nuk është rinovuar, ndonse për këtë punë janë paraparë rreth 13 milion euro. Përgjegjësi për rinovimin ka Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Zyrtarët e kësaj ministrie I kanë thënë Nacionales se po punojnë me intensitet të shtuar, por në punishte nuk kishte mjete pune e as punëtor. Punimet janë ndërprerë për shkak se Ministria për Kulturë, Rinisë dhe Sport nuk ka marrë leje ndërtimore. Në fakt të tillë e kanë konfirmuar nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Projekti për ndërtimin e këtij stadiumi u prezantua në vitin 2019 dhe parashihej që të përfundonte deri në vitin 2023. Në këtë stadium, Kosova kishte luajtur ndeshjen e parë ndërkombëtare më 5 mars 2014 kundër Haitit.